Të deputetët e Partisë Demokratike deklaruan ditën e njëjtë se nuk do të lejojnë të zhvillohen normalisht seancat plenare. Të ftuara në emisionin Debati në Channel One të gazetarit Roland Qafoku, Albina Deda, Arbiola Halimi dhe Mimoza Hajdarmataj deklaruan se jo vetëm nuk janë penduar për protestën në seancën e fundit, por kjo gjë do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Është seanca tjetër, kemi përballje të tjera, kemi qëndrime të tjera dhe më të përshkallëzuara, mbështetje popullore me revolta dhe deri në dorëzim të mandateve. Para një nuk janë kundra vezës, sepse veza aty është simbol. Shumë qytetarë na kanë kërkuar faktikisht ta bëjmë një gest të tillë. Qeverisja Berisha, Partia Demokratike ka marrë mesazhin e saj në 2013-ën, por kjo nuk do të thotë që ne me liderin Basha tani nuk do vazhdojmë aksionin opozitar. Të gjithë shqiptarët i kanë sy të opozita për ta udhëhequr. Ashtu siç ju merrni ato mesazhe, ne marrim mesazhe për ditë. Na udhëhiqni, na drejtoni në protesta sepse ky vend është ekonomia është në gramat e saj. Por të tre deputetët janë kundërshtuar dhe janë kritikuar nga tre gazetare femra, Ermira Causholi, Luljeta Progni dhe Darina Tanushi, kanë dhënë argumentet se më shumë se sa vezët e leckat janë fjalët ato që kanë pesh. Gratë duhet të jenë një gjë krejt ndryshe në parlament. Do më thënë, unë nuk dua të shikoj gra që veprojnë si burra, që flasin si burra, apo që janë në shijet e burrave kryetarë të partive. Unë dua të shikoj gra që gjuajnë me mendim, dua të shikoj gra që gjuajnë me fjalë, dua të shikoj gra që gjuajnë me vështrim, dua të shikoj gra që gjuajnë me gestikulacion, por jo me sende. Unë vezën në dorën e një gruaje e imagjinoj dhe e perceptoj afër një tasi qelqi që e thyen me delikatesë, e hedh aty për të përgatitur një ëmbëlsirë. Dhe jo për të gjuajtur kryeministrin, cili do qoftë ai. Po mendoj se argumenti është shumë i fort kur vjen përmes fjalës se sa përmes një veprimi, qoftë ky një letër që unë besoj ose kështu e kuptova që ka qenë një reagim i momentit, siç tha zonja Deda, që pati përballë një fyerje nga ana e kryeministrit. Unë nuk besoj se ta bënte përsëri në një situatë të qetë. Unë jam shumë dakord, në politikë janë të gjitha mjetet duhen përdorur, absolutisht, të gjitha. Demokratike duam ne. Demokratike, po edhe veza, se di që futet në mjet demokratike. Ajo seanca, sa dite nisi shumë keq. Më falni që ja them.